Zoti Krasiqi, sapo keni përfunduar një studim për sa i përket demokracisë brendshme në partitë politike dhe për këtë i referoni zgjedhjeve të fundit brenda Partisë Demokratike të 2017-s, por edhe zgjedhjeve të fundit brenda Partisë Socialiste. Ku konsiston ky studim? Për shkak se partitë në Shqipëri kanë një rol të madh kushtetues, do të thotë që roli i tyre në vendimarrjen politike është jashtëzakonisht i madh dhe ato luajnë rol themelor edhe në procesin zgjedhor parlamentar, siç ndodhi në zgjedhjet e fundit. Ne u interesuam përpara si funksionojnë vetë standardet zgjedhore në partitë politike, se si ato respektojnë parimet e votimit lirë barabartë, se si janë rregullat e kandidimit, se si respektohen pakicat e fraksionet, se si administrohet procesi zgjedhor dhe vota në fund fare, dhe duke krahasuar këtë se si sillen militantët brenda partive politike në raport me zgjedhjen që kanë bërë në në zgjedhjet parlamentare. Në rastin konkret, ne u përqendruam sidomos në zgjedhjet e Partisë Demokratike për arsye sepse në 25 qershor patëm zgjedhje parlamentare dhe kemi dhënat e freskëta dhe një muaj më vonë demokratët u thënë për të zgjedhur kryetarin e tyre. Dhe ne kemi analizuar dek pas dek dhe rast pas rasti ecurinë e votimit. Sa përqind kanë marrë pjesë në votim, sa përqind kanë votuar, si ka qenë trendi i votimit, cilat kanë qenë grupet përkrahase, si janë respektuar rregullat statutore, sa ka qenë komisioni elektoral, komision neutral për të zhvilluar procesin dhe se si standardet që po themi maksimale që kërkohen partitë politike janë respektuar në rastin e PD-s. Dhe po ashtu kemi bërë krahasime me zgjedhjet e fundit në Partinë Socialiste, kemi bërë krahasim në zgjedhjet e vitit 2009 ku ka pasur një votim me konkurrim dhe sidomos me zgjedhjet e vitit 2016 me referendum ku në thelb u votua mandati i kryetarit dhe përcaktimi që kryetari kur është kryeminist nuk votohet. Me të njëjtin standard, si është administruar procesi, sa ka qenë pjesëmarrja në votime, sa ka qenë të dhënat çak për çak dhe sa kanë ofruar ato zgjedhje një standard demokracie. Cili është rezultati i këtij studimi? Pra, cilat janë gjetjet kryesore për mënyrën se si funksionojnë partitë politike në Shqipëri? Një nga gjërat më interesante të studimit tregoi që pjesa e vogël militante e partive politike është përcaktuese çdo vendimi politik që merret në parti. Do thotë në brenda partive nuk voton alternativa, nuk debatohen programe, nuk ka debat mbi atë çfarë përfaqëson identiteti i partisë dhe çfarë duhet të përmirësojnë të ardhmen. Po ka një përpjekje për mobilizimin e militantëve besnik, të cilët vrapojnë pas liderit politik. Dhe pjesëmarrja e tyre në votime, sidomos pjesëmarrja familjare në votime, është përcaktuese se kush mund të fitojë garën brenda partive politike. Dhe së dyti, të gjithë mekanizmat zgjedhor brenda partive politike nuk plotësojnë asnjë nga standardet normale të zgjedhjeve në partive perëndimore, që quhen neutraliteti, besueshmëria, administrimi i pavarur dhe transparenca në procesin zgjedhor. Do thotë ne gjejmë të shifra paradoksale në qytete dhe në zona ku pjesëmarrja në zgjedhjet parlamentare ka qenë minimale dhe ku palët përkatëse nuk kanë dalur në votim ose nuk kanë votuar për partinë, një muaj më vonë rezulton që kanë qenë maksimalisht përkrahas për kryetarin. Dhe pyetja në dy raste, si në vitin 2009 në PS dhe në vitin 2017 në PD, është kur kryetarët e partive fitojnë me 98% në zonat caktuara të Shqipërisë, 99%. Si është e mundur që qytetarët i japin një besim kaq madh kryetarëve të partive kur ata sapo kanë humbur zgjedhjet parlamentare? Çfarë do kishte ndodhur nëse ata do kishin fituar zgjedhjet parlamentare? Cili do ishte rezultati? Dhe një analizë detajuar këtyre rezultateve tregon që kemi të bëjmë me dhëna fiktive në anëtarësi, dhëna fiktive në pjesëmarrje në votim dhe dhëna fiktive në procesin e administrimit dhe numërimit të votave. Ky është një rast konkret, i referoni rastit Peçinit për zgjedhjen për kryetarin e Partisë Demokratike? Ne kemi në rastin e Partisë Demokratike kemi të paktën dy njësi, siç është Peçini dhe Belshi, ku rezultati është 99% për një kandidat. Mbas rastin e Peçinit është rekord historik, ndoshta rezultati më i thellë në historinë e pluralizmit në Shqipëri, ku nga 555 vota vetëm një vot nuk është për kryetarin në detyrë. Çfarë bën, po themi, na shtyn për të bërë një analizë? A është, po themi, qytetarët e Peçinit janë kaq të dashuruar pas kryetarit dhe njohin kaq mirë programin dhe janë kaq vendosur kundër kandidatëve rival sa ata duan me çdo kush kryetarin, apo kemi të bëjmë një proces tërësisht fiktiv? Dhe analiza në gjitha rastet na shojnë që kemi të bëjmë një proces fiktiv. Po ashtu te rasti i Belshit, është një nga zonat elektorale ku kandidati i Partisë Demokratike ka akuzuar edhe komisionerët që janë shitur në periudhën elektorale. Dhe atje rezulton që 99% kanë përkrahur kryetarin e partisë dhe vijnë e ty zyrtare. Çfarë është nonsens në mënyrën e ecërisë procesit dhe produktit që ka dhënë. Siç kemi edhe zona të tjera, përfshirë tek e Majta kemi marrë rastin e Shijakut, ku përsëri 99% ka votuar për kryetarin. Me të njëjtin argument dhe në kohën kur Shijaku në atë kohë konsideroi, po themi, një zonë e bastionit palestine politike.
Dhe kemi marrë qarqe, siç është rasti i Shkodrës, që është shumë interesant. Në dy rastet, qoftë me të majtën, qoftë me të djathtën, Shkodra ka pjesëmarrje të lartë dhe ka votë masive për kryetarin e partisë. Çfarë ne e dim që Shkodra për shembull është bastioni i djathtë dhe nuk mund të ketë votë masive për kryetarin e majtë dhe ka pasur në vitin 2016 dhe 2009. Dhe në Shkodër ka pas pakënaqësi të mëdha për shkak listës kandidimit dhe një vot proteste dhe në zgjedhjet e fundit. E megjithatë, në mënyrë absolute, shumica absolute e votuesve në Shkodër kanë votuar për kryetarin zyrtar. Çfarë edhe në këtë rast tregon që nuk kanë votuar qytetarët shkodran, elitat e Shkodrës. Po dhe njerëzit që njohin politikën në Shkodër, po kanë votuar pjesa militante dhe procesi është dirigjuar nga Tirana dhe gjithë procesi është fiktiv. Të tilla situata kemi në shumicën e rasteve të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër kemi parë për shembull një lloj raportin. Partitë perëndimore kanë një lloj standarde të tillë. Nëse një zonë e caktuar elektorale ka vetëm një mandat parlamentar, nuk mund të ketë peshë më të madhe sa zonat e caktuara elektorale të cilat kanë 10, 15 deri në 30 mandate parlamentare. Në rastin konkret ne kemi evidentuar atë në Arsin dhe kemi parë për shembull që qarqe si Kuksi kanë shumë më tepër antar dhe rol vendimmarrje në partinë politike në rastin e PD-s, sa qarqe si Vlora që kanë 11-12 deputet. Dhe ky paradoks pastaj duke lezuar edhe në zona specifike, nxjerr më padë një lloj fiktiviteti masiv të antarësisë. Unë po ju marr që rasti është tipik rasti i Maliqit. Në Maliq Partia Demokratike nuk fiton prej 27 vitesh. Dhe megjithatë në Maliq ka më shumë votues dhe më shumë antar PD se sa në qytetin e Korçës. Gjë që nuk pranohet nga askush dhe gjithë e dimë që është nonsens. Pse ndodh kjo gjë? Sepse individet që kanë menaxhuar zgjedhjet në Maliq kanë pasur një nivel shumë të lartë fiktiviteti dhe kanë arritur të japin dhëna fiktive, votues fiktiv dhe kanë arritur të kenë përqindje të lartë pjesëmarrje. Nga studimi del që kjo situatë në fakt është, po themi, e organizuar dhe intereson liderave, kryesisht liderave politik, apo është situatë që krijohet për shkak të humbjes besueshmërisë qytetarëve tek partitë politike? Janë dy arsyet kryesore mendoj. Së pari është vetë leadershipet kryesore të partive politike janë të interesuar për të eliminuar çdo lloj zëri kundër. Dhe çdo votim konkurrues i lirë dhe i barabartë krijon fraksione në parti. Dhe duke qenë të interesuar të kontrollojnë tërësisht me dorë fort partitë, nuk lejojnë ose kandidatë të konkurrojnë, kemi rastin e PS-s 2009 dhe PD-s në 2017, ose bëjnë maksimalen që kandidatët përballë të mos kenë akses në proces dhe të mos arrijnë të administrojnë votën, siç ndodhi në rastin e PD-s në zgjedhjet e fundit. Dhe ky është një nga faktorët determinues dhe që lidhet me mentalitetin e kryetarëve të partive politike në Shqipëri që konsiderojnë partinë si një çështje private, çështje familjare. Dhe së dyti në lidhje me strukturat. Statuset e partive kanë një lloj gjykate në parti dhe një lloj komisioni elektorali që duhet të jetë i pavarur, ka procedura dhe është garantues një lloj keqëzeje për zgjedhjen në Shqipëri. Dhe në dy rastet kryetarët e partive kanë emëruar njerëz më besnik këtyre të lloj komisione në mënyrë për ta administruar procesin edhe nëse procesi është tërësisht i fituar. Do thotë për ta thellëuar rezultatin. Dhe ne kemi rastin konkret, ne kemi rastin në vitin 2016, bashkë me kolegët e institutit kemi bërë një monitorim në Vlorë. Kemi dërguar kamerë dhe kemi parë në qendrën e votimit sa individ hynë dhe në fund sa rezultat, cili është rezultati i votimit. Dhe na ka rezultuar që në zgjedhjet e PS-s, në Durrës dhe në Vlorë, numri i qytetarëve që kanë votuar është 2 fish më i vogël se sa numri i rezultatit zyrtar të dhënë në minutën e fundit. Të njëjtën gjë kemi bërë me Partinë Demokratike tani. Kemi bërë patën e 3 qarqe, përfshi dhe Vlorën. Dhe na ka rezultuar një problem, madje më i thellë. Në rastin e Vlorës shkon deri në 3 fish më shumë vota se sa numri fizik i qytetarëve që kanë hyrë në qendrën e votimit. Do sikur të gjithë kanë votuar për një kandidat. Mbushje kutish, një performancë. Është një fiktivitet masiv. Problemi i madh është që ndodhin gjëra të tilla dhe ndodhin ndoshta edhe pa miratimin e strukturave drejtuese. Por çfarë ndodh? Një parti serioze i merr këto lloj rastesh, i analizon përmes komisionit elektoral, merr një vendim ndoshta për përsëritje zgjedhjeve dhe për penalizim të zyrtarëve që janë përgjegjës për këtë gjë, ose individëve që kanë votuar më shumë se një herë ose 2 herë, gjë që nuk ka ndodhur. Përkundazi në rastin konkret qoftë PS dhe qoftë PD, individët të cilët kanë manipuluar më shumë marrin asete më të mëdha dhe marrin pozita më të larta në parti sepse konsiderohen njerëz më besnik, duke krijuar një model që kush trafikon më shumë vota merr edhe postet më të larta dhe kur kjo ndodh në parti politike, kjo perceptohet pastaj dhe dërgohet nesër edhe në shoqëri, në zgjedhjet parlamentare dhe lokale. Kjo situatë brenda partive, po themi, në analizë, pra në studim kemi 2 partitë kryesore politike. Reflektohet edhe mënyrën se si bëhet opozita apo mënyrën se si qeveriset vendi? Është shumë e thjeshtë për qytetarët. Një parti e cila nuk është demokratike nga brenda nuk mund të përdorë demokraci nga jashtë. Një parti që është autoritariste, personalizuar nga brenda, do përdorë autoritarizëm dhe personalizim politikës nga jashtë. Prandaj kur shqiptarët habiten se si kryeministrat tanë
vendosin familjen e tyre dhe veten e tyre në vend park sa herë që qeverisin vendin, që miqtë e tyre personal bëjnë karrierë garantuar, që nuk ka rëndësi ligji, nuk ka rëndësi administrata publike, nuk ka rëndësi biznesi privat, por dëshirat e tyre vendosin gjithçka, në fakt ata duhet kuptojnë që gjithë ky pushtet ka ardhur nga të njëjtat smundje që ata kanë paraqitur në partitë e tyre politike. Dhe duke paraqitur në parti dhe duke legjitimuar fitoren e tyre në parti, ata marrin një vullnet të madh publik dhe e përdorin për qëllime personale. Dhe në këtë lloj sistemi ne kemi deformuar tërësisht konceptin e demokracisë përfaqësuese që ne kemi pas vitet 90. Në atë kohë ne thonim që kryetarët do kenë mandat vetëm 4 vjet, 2+2, dhe nuk do jenë përjetshëm dhe do jenë kontrollueshëm me një kurësi të fortë dhe një këshill kombëtar të fortë. Dhe kemi kaluar sot me një kryetar shumë fort dhe një kurësi dhe një këshill kombëtar inekzistent. Në Partinë Demokratike këshilli kombëtar nuk është mbledhur 4 vjet. Edhe tani pas zgjedhjeve, mbas statusit, do duhet që Komisioni Elektoral të njoftonte kurësinë dhe të jepte llogari në kurësinë e partisë për rezultatin zgjedhor. Nuk ka ndodhur ende ky fenomen. E njëjta gjë ndodhi në Partinë Socialiste. Ne patëm që individ që ishin antarkurësi u përjashtuan nga lista e kandidimit për shkak të pozicionit kritik që mbajtën në referendumin e vitit 2016, ndërkohë që nuk u mblodh asnjëherë kurësia e partisë. Domthonë, ky lloj deformimi themelor i standardeve në parti kthehet në deformim themelor i standardeve dhe për shoqërinë e shtetit shqiptar. Si e kanë zgjidhur partitë politike perëndimore këtë situatë? Është krejt e lehtë po themi nëse ne marrim modelin britanik, për nga kemi marrë modelin një antar një votë. Çdo qytetar britanik i cili është antar partie plotson 2 kushte për qenë antar partie. Pagun kotat dhe është i regjistruar 6 muaj përpara se të bëhet votimi. Nëse ne marrim këto 2 kritere në rastin e partive politike shqiptare, atëherë në mënyrë automatike rezulton që në Partinë Demokratike për shkak 3 vitet e fundit është deklaruar në Komisionin Qendror Zgjedhje që nuk është paguar asnjë kotë. Do thotë asnjë nga antarët e partisë nuk ka të drejtë të votojë. Dhe nëse marrim regjistrin e antarësisë, edhe zyrtarisht u pranua që regjistri i antarësisë është fiktiv. 104.000 ishte regjistri, 80.000 pranohet që mund të jenë aktiv, po që në farë 104.000 ishin në Partinë Demokratike, 125.000 në Partinë Socialiste, por në 2 rastet ne pam që ishte tërësisht fiktive dhe numri real i antarëve të partive në Shqipëri nuk i kalon 30-40.000 në 2 partitë e mëdha. Ku pjesën kryesore nuk e zën antarët e thjesht, po zën ata që quhen antar familjar, do thotë janë antar familje dhe një familje me 4 antarë shkon e voton. Ku e gjejmë këtë të pasuruar? Ne kemi në analizë, kemi marrë numrin e antarëve të partisë të deklaruar dhe numrin e votave që kanë marrë në zgjedhjet parlamentare. Dhe na rezulton që partitë kanë marrë jo më shumë se 3 vota për një antar. Është përqindja më e ulët, raporti më i ulët që ekziston në Europë. Zakonisht në vendet perëndimore shkon deri në 1000 për antar. Do thotë antari është njëri që përfaqëson lagjen, komunitetin, bën njerëz pro vetes dhe arrin siguroj vota. Kurse në Shqipëri, duke thënë me 3, do thotë është vetëm familja e antarit e cila merr pjesë në votimet parlamentare. Dhe ajo përcakton se kush fiton zgjedhjet. Ngushtohet tërësisht niveli përfaqësues dhe pamundsohet një lloj transparence. Në Britani, në Francë, rasti i presidentit aktual, është një individ i cili humbet garën brenda partisë, konkuron me vete, fiton dhe bëhet president dhe fiton zgjedhjet parlamentare. Në Shqipëri asnjë individ nuk lejohet të konkurojë nga jashtë. Nuk lejohet të konkurojë jashtë dëshirës vije zyrtare dhe nuk lejohet të konkurojë nëse nuk ka pro leadershipin kryesor politik. E gjithë administrata partijake, e cila duhet të jetë e paanshme në zgjedhje, në Shqipëri është tërësisht në funksion të një kandidati. E gjithë struktura drejtuese politike që janë kryetarët e rrethave, sekretarët e rrethave ose struktura tjetër administrative vijnë në funksion të një kandidati, duke kthyer betejën brenda partive jo zgjedhje midis kandidatësh, por luftë midis partisë zyrtare dhe kandidatit zyrtar dhe individëve të tjerë që guxojnë për dalë përballë. Ekzistojnë 3 mekanizma zgjedhor. Një duhet një reformim tërësor i ligjit partive politike për të detyruar partitë politike që të funksionojnë. Kushtetuta e Shqipërisë në numër 9 thotë që partitë duhet bëjnë zgjedhje periodike dhe të kenë demokraci funksionale. Ligji i partive duhet mundsojë një verifikim se si ndodh kjo gjë. Ligji aktual ka detyruar partitë të bëjnë zgjedhje dhe të ekzistojnë të respektohen parimet e zgjedhjeve demokratike, por nuk ka një mekanizëm se kush e monitoron këtë gjë. Duhet ketë një zyrë përkatëse, zyrtare, pranë Komisionit Qendror Zgjedhjeve, apo një organi tjetër i cili merr të dhëna periodike nga partitë se sa ato respektojnë rregullat demokratike zgjedhore. Dhe së dyti duhet nëshuar statuset dhe rregullore të brendshme partive politike. Në mënyrë që antarësia të jetë e verifikuar, kuadecizioni i antarëve të jetë i verifikuar, procedura vendimarrëse të jenë të verifikuara, në mënyrë që individët të cilët janë pakënaqur të kenë mundësi për shkuar në proces gjyqësor për kërkuar drejtën e tyre kur e drejta shkelet. Në rastet aktuale asnjëra nga partitë nuk i ka dhe gjitha strukturat të cilat ata në mbas statusit kanë ngritur janë ose jashtë mandatit ose jo funksionale. Faleminderit. Faleminderit.